Martohet Mira Murati, ceremonia sekrete në Toskana, zbulohen detaje. Mira Murati, shqiptarja që i dha botës inteligjencën artificiale Chat GDP, do të martohet në një ceremoni tërësisht private në Toskanën e bukur italiane, më pak se një vit pasi nëna e saj pyeti vetë Chat GDP-n se kur do të gjejë burrë e bija, duket se fati dhe teknologjia bashkëpunuan për t'i dhënë përgjigjen e shumëpritur. Dasma është organizuar me një protokoll sigurie shumë të lartë, duke mbajtur larg vëmendjes publike çdo detaj. Të gjithë të ftuarit janë pajisur me kontrata të rrepta privatësie, të cilat ndalojnë publikimin e çdo materiali, foto apo video nga ceremonia në rrjetet sociale apo media. Megjithatë, disa detaje kanë dalë. Në festë nuk do të mungojnë ritet dhe zakonet shqiptare, duke i dhënë ceremonisë një shije autentike dhe krenare. Mira Murati do të vesh kostumin tradicional të nuseve të jugut me jelekun karakteristik të zonës së Vlorës, duke nderuar kështu rrënjët e saj kulturore. Këngët dhe vallet popullore shqiptare do të jenë pjesë e kësaj ceremonie.